Përshëndetje, mirë se erdhët edhe në një emision të It's My Love. Është emisioni parë i kësaj jave, shtu që po besoj që do të kemi plot rrisi, plot ndryshime në marrëdhëniet në mes të kandidatëve dhe kandidateve, çka do të ndodhë do ta shohim më tutje përmes debateve që do të bëhen sonte. Sonte kem edhe një hyrje të re, sigurisht të gjithë e njini, është Vlora. Vlorë, mirë se erdhë. E di që është emisioni parë dhe të vynë kohë herë me marrë vetën për mja njësë me polë. Si po ndihesh për balë gjithë të bukuroshave? Halo, një herë diçka së fundi, kështu që... Po, halo së fundi në këtë gjohë. Rëshe e zonin edhe pak, se të një Vlora. Për balë, onash në ka për mas bukuroshave tjera të cilat do t'i kesh konkurencë? Këto janë shumë bukra, respekt për që. A, këto shumë bukra. Mirë mrama, i themi Antigonës, përshëndetje Antigonë. Sonë të mirë? Mirë, fillim javës pak energjia, low po mirë. Low. Përshëndetje. Qëshje dash, a e mirë, që e gjithë bunda. Sonë po frasë dhe e së rëvjen kada ka dalë, të është thamë një pare bile. Po, ma mirë. Dhe me më kalzu dhe me të fjëmë në gjumë. Ta në rëjtë më së... E, s'ke shëfajtje? Pse? Po një ju mullë herë në fundë të karri këtonë në qëtu. A to telefoni? Jo telefoni jo, se se po ata t'ja kom rrasë gjumë. Jo më kene o është në misja. Bani i përstatë gjumë. Bani do karri ka pak ma dopta të që janë. Ma dopta? Jo kësi të mira. Do të qojmë, do të qojmë. Mirë? Mirë, mirë, super. Super. Djem, përshëndetje, mirë së erdhët, sonte. Përshëndetje, valen, mirë së erdhët. Energjin e kini lartë? Low, low në dhe. Low, krejt low, a... Shumë hajë jena valenë. Vikendi, shumë i keqë, vikendi. Shumë hajë. Kjo gjithë për vete. Shumë hajë, jomë sënte me energji. A, shumë hajë. Hani. E ka ngu kërë më hajë. E ka ngu hajë. Sënte kemi dhe adoron. Përshëndetje gjithëve. Kam qa një qikja zhvendit. Kam ca bisej dhe me disa partnerë. Shumë shpejt dhe ta mërë një vesh. Kam e ashtë shumë brende zyrtare. Autentike, me drejtat autorit. Bravo, bravo, ti në të njëti po edhe po lëpë punëse edhe po lëpë biznes me bo. Po shiko, se dashura nuk do nëse nuk jenë dërmare si Zoti. Nëse je i Zoti në punë, je edhe në dashuri. E vërtet. Së shpeti me private jet, Tomin? Ajo është në pjesë të manifestimit, po duhet të kohë. Manifest në cilin e ki para po dhe ki. Djem, Vlora është ju e re, jeni të lumëtur? Po shumë. Po shumë? Mirë se ardhe. Mirë se vjen. Mirë se ardhe. Kaç keni për Vlorën? Mirë se ardhi. Ndihemi privilegjuar për anë kësoj bukurie të rrallë, natyrore. Shumë mirë. Për një me kë ke haje. Vajza, si jeni sonte? Mirë për një. Jeni mirë. Edhe ju energjinë low, a? Jo, no. Mirë jam për vete. Ti e mirë për vete. Sa ide? Unë mirë. Ti mirë. Mirë, bravo. Gjithë qenë kemi mirë, që e është më nësi. Antigonë për hyrje në e për Vlorën, pretë diçka. Vlora është një vajzë e guximshme, sidomos në këtë sferën e treguarit emocioneve të veta. Është një vajzë që vërtet rrallë fletë, e ka pak të vështirë me u adaptu, vonën, por është shumë bashkëpunuse, shumë është mike e mirë, njerëzit që e kajnë për rrezë zakonisht e dojnë, kjo ka lënë një derë të hapur nga It's My Home, vazhdon të ketë hapur, po e di që në përgjithësime të gjithë kandidatet ka shku mirë, nuk ka bo fjalë kur me kërkan, për ndryshe, Vlora ka një karakter të butë, është njeri i ambel, edhe mirë se vjenë. Mëse të gjitha, në të bonë. Dash? Po, nuk... Muj me thonë shumë fjallë, se nuk është shumë me një, do me thonë, së më karau me... U kanë këtu prezent shumë me Vlorën në marët, po normal me po mje shqitë që është ja vlenë, vetëm se më boni një dyshim të djemët, dhe më nuk dhasi kompliment, të vajzat u mundu me thonë shumë komplimente. Dhe që është më dha dyshimin... Jo, nuk mështë me dishru sen. Qa për mundësh me dishru në diska një. A ma halë asë kam përgjim, kështë që nuk e di. Për famnat janë me vlerë dhe duhet me i rrësë. Po, a ma dje, të vojnë të u shprejë shumë e lirë,
E të djemët jo shumë e lirë, dhe më thonë, tash kuptohë se qka. Se kjo e ka një prapavija, po kuplen. Lora ka pas dash marrë prej fillimit, po në momentin, njëherë u konë me më dyshe, po në momentin kër ka pa që ka plët vajzat bukra, tha, bravo, kemi që në duket shumë bukur, pikë ish përshka këtë vajzat. Tha, po vije plëtësoj, tha, një bukri mongi shka është, tha, kështu që letë vijin djemë akoma, akoma, tha, a përshë gjithmonë. A kuptan, a po kuptan. Po. Si priti dashi që Vlora me i dhanë kompliment djemve, kur djemët nuk e paten asnjë kompliment vetëm për Vlorën, për pos që i thanë mirë se ardhë, mirë se erdhe. Mirë se ardhë. Që të fjallë kështu prit me thonë. Ma more, ma turp, me ardhë 2 metra femen, e unë ju vetë si po ju duke të hyja e? Kjo, pasa qene pregatit edhe jashtë emision, dhe më thonë. E ka po mision, e ka po që djemë po, ku kjenë po, shumë... Po, normal që ka po, po. E vërtet. Djemë, pse në përgjësit e djemë shqiptarë mungojnë këto loj komplimentës, këto loj... Pse keni shumë fështirë me thonë, wow, ne, se përveç ati që është haj, që tha, po rezatoni e do fjallë që i tha. Po në valeni i shakonë që është e bukur e krejtë, po ta ne pimorin si pëlqime direkt. Po dojnë ti pi pëlqe krejtë, anë shakonë. Po që ka dertë? Këtëm përqenjë. Shako dertë kur... Ti kur e shen një film... Ti kur e shen një film, thu, au, qëfar film i bukër. Nuk ki nevoj... Më s'me thë, valla, s'me thëm film i bukër se më s'me lazërojt regjisori. O shë ashtu? Gabimi jo. Shumë egoista, kaq. E vërtetë. Lion. E vërtetë, shumë e vërtetë. Lion me ju. Na myti krenaria burrave. Sili do moshke që nuk kjo shëpër. Kërkojnë burrat ma shumë komplimentës të kërra. Gjejdo një zëzaka ose të gjejdo një rocë tjetër. A dhe birë. A i si kush është? Pa jo, duhem mi ndryshu juve pak. Folan përgjithsi për meshkujt. Pse në moshke të egoisto? Po, ashtu jeni. Ja. Po, kanë ndryshu kota. Mi besoj prezentoj valunin dërkuna. Mirësorde, nuk do me thonë, nëse kanë mja shpej mirësorde. Soke e kohë një arsye, edhe nëse nuk e kombinatë. Unë e se di, ju a keni një përfaqësus t'juin që aty. Të lutem, i cili kërkon komplimente për burrat. Të lutem, kurse i keni këto 5 vajzat që nuk e di cila është ma bukur se tjetra, e të cilës nuk i jep një kur komplimente duke u frigu ju që primeve si pëlqem. Se me shpiru bërnija. Frigimit, po mirë e thotë adhurimi merët. Nëse ti jep një koment një femrës, këtu e morin direkt që i ki dhonë një pëlqim. Shka ka dertë, mërë që? Shka ka dertë? Masa ne ku rrjedhin shumë gjona që i morin? Jo, jo, për ato... Pjo bje lesh i ftyje sa shka? Po që për shumë, sa i disë, unë i kom jep komplimenta dhëtë edhe ketë komendit një tube jënë, pjo ullin femrat juve. Atër na qenë kemi të bo emision për komente. Nëse nëjna të bo emision për komente, atër të lutem, emisionin pibojmë për komente, që ju me marë komente pozitive. A pyti vetën nëjherë, se qëfar komente marrin këto vajza? Po, a bënë në rëtjet. A pyti vetën nëjherë. A të foli pak për komente, po, tash taki, a të foli pak. Nëse një emision mesatarisht, po shkon, shkon edhe ma tjepër, po marrim bazën e ka 100.000 klikime vetëm në YouTube. Përveç, sa njerëz e shojnë edhe në TV. Edhe pjesat të shkurta që shkojnë dhe 1 milion në për TikTok. Për 100.000 klikime, po marrën veshrjetin e YouTube-es. Sa komente vinë këtë? 100-200. Jo, bre, 40-50. Pa që 100-200? 100.000. Me 100, i bje 1.000. Sa la, normali ka 700 bena, që po zojmë 1.000 ka. Për 1.000-ve, 1.000 po delë po folë keqë. Ti e thu po thujnë komente. 100 komente, 70 janë ato femrat që shahen, e kupton një meshkujt. Se po thu të shletojnë komente që shkruen për ne, është ka për shkokun në dorë, po. Valona, bo me pyti qartë. Duhi me qenë qartë, sepse është një femën që zgudzon si ti, edhe ajo i bon, se unë qartu me kom. Për derisa kemi ardhe dhe këtu i kemi marrë parasysh këto. Valona, vetëm një sen, burri është qadra e grusë. Mashkulli është mbrojtja e femnës, ju burrat, djemët e këti emisioni duhenim i dalë për para qikave të emisionit e me imbrojt. A bo me që? Kjo është detyra ju. E keni shumë detyra. Shumë po më pëlqen ajo mendimit. Po deri sa valoni i bani pyetje Vlorës, tha si shef ti djemët, të adhajke kjo një pëlqim ose një diçka të mirë ndaj djemëve,
Edhe na do e këshmi dhonë. Fillimisht... Fillimisht... Ytë ishte për Vlorën, nuk ishte për neve. Fillimisht jeni për ju. Jo, kush që të kush për ullë këtë për ullë mina. Ndërsa këj boni pytje Vlorës, nuk ta boni pytje neve. Jo, jo, të partë e keni pas ju pytje. Jo, nuk e kemi pas ma forët. A kishte Vlora? Jo, se bunet. A kishte Vlora? Për ki qefti më kone. Vlora, si thash, si po të duke ndjen për balë. Tash, a një bërë ka dole, tha ende, nuk ndjej as gjë. Momentin kur ndjej, tha ju të regoj. E po mirë edhe na, kur ta ndjej, me i të regoj, na. Jaq. Do t'jemi konkret, të foshko të po, qa ki? Përket Antigonës që tha nuk e dhatë. Do më thonë, në jo nuk e dhamë në rosti, me pull. Aja tha, qysh, tina tha, qysh për do këtë Vlora, na tha mirë. Po do më thonë, kër në vjen rosti, se cilin me pull, na munon për shambull, me shprej edhe për shkak të çush është Vlora, çka është Vlora dhe mundam me shprej edhe on, ë, ç'është më mirë apo një veta si ju duket? Po na i tham mirë. Unë po veç kash. Ti po më shumë se mundesh m'ia dhoni kompliment, po dukesh mirë më shumë se mundesh me fol se sa njeh. Po. Duhet libri nga kopertina, ju lutem, duhet lexuar kapitull. Kjo çat sa mund të na dhon apo na jo? Jena egoista. Asgjë më shtjet. Hajt jonin kom. Çahet bën ti edhe si vetë. Ti kallzoj ç'është duhet. Hajt. Pa fërsisht. Djam, sa më nëni për Vlorën hyrjen e re? Unë së më ndaj, së më ndaj, së më ndaj. Po, valonit tja lashollin. Zoti moderator, po më vje mirë që për balë, në ushtu edhe një bukuri këto, një vajzë bukur. Vlorën, jo, një moment lutem, ti mund është me folë për vetën, për vetën. Këta është për këtë rast, si ke dhe më të tjera komplement. Bile, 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 po ju marrë lakmi juve djemve, qëfar pamje pas këtë këtu, së në i kom vishë kamermanat për balë, ju për shishit gjithë natën bukuri. Pëse së të vërë, dhe një vërë, që për jetë në kriment? Po më bje mirë se Vlorën unë e njo dhe prej një emisionit It's My Home, ku këm pa shumë shpesh edhe ka qenë shumë tip interesant. Ka qenë shumë tip interesant. Mira, më jetë të folë diçka që nuk është ashtu. A ka ndryshu diçka Vlora gjatë kësoj përgjitë? Pala, keni mundësimi a spigu këti kolegot këtu? Heshtë, Fidan. A ka mundësimi a spigu që jem të folë për një person me emnin Vlora, jo për qytetin? Për një person, për ditë një të ishe ajë dhe cilë, jo për qytetin e kretë, jo për qytetin e Vlora. Do të japsh mendimin të pëlqimin që Vlora është vishë një qytet ku këj i kalën pushimet vërëre, nuk jem të folë për asfalt, e më folë janë, asë e për folë. E ti vloj jam i doshër që vjen këtë maroplan në edhe silësh edhe flëtëron apet jashtë. Po, dashë, ju lutëm. Po, graj kulicës. Po më vje mirë, shumë mirë që i këni pru, po shpresoj që du të anjojmë ma tutje. Unë jam i pari që jem shumë interesun me një pak ma tepër për vërë, asaj që një si personalitet nga... Bravo, bravo. Për pysëm Vlorën, që ka me në mbërë, që a fa valoni. Këtë se kanë, je shumë zyrtarë në dashori, së më përqejë. Ja, valoni, nuk më përqejë. Ditë që atë në më blezë. Që, qërë shumë a vendin? Nuk blezë, nuk blezë, ashtë do. Me dojnë aty dhe e ka rritë në asaj. Jo, jo, vesh për të erë tash të kalëzë që... A, me dojnë si kandidat. Që është fra analist i kena. A, dojnë si kandidat. Që është fra analist. Të dilë edhe ti si kandidat. Qysh, qysh. A, ka ka shkru me odhërë të në sonte. A, dhe dash më zna zesh më da. Lërë më zesh. A, dhe dash më zna zesh më da. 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 A, dhe dash Lorë, përshëndetje. Falë, kam pak emocione, po jesh shumë e bukurë. Përshëndetje shumë. Shpresoj që nuk kemi pasë pëlqime për djemë tjerë. Ku e djemë tjerë? Aji! Këta e dojnë vetën shumë, a dhe në qyshë? Këta t'i lojnë... Qyshë për du Vlorë? E dojnë vetën t'i, për dhe samën e ullin që të gjithë. Po, këta t'i lojnë penë landorë, që a po, tha unë t'ka zëjtë dy fjalli punë. Po, në zdeshta ma gatë, se unë me i atë... A isha zërtarë? Shumë zërtarë. Shembullin që dhash? Menoj që ke qenë pa klishe, jo zërtarë. Klishe. E, ta është ledzoni ju. Lypni ledzoni, shkruni në Google aty klishesh ashtë.
Çaj bien? Çaj bien. Klishe e aku janë modelet e gatshme, merr një model gatshëm, një fjalimit edhe thuçë. Jo vesh fjalimit, po klishe e është kur është, domethënë ekziston, s'ke shtëpi ku gjo. Klap. Nisë si dikush tjetër. Si mja dhon dikush. Edhe tjetër çka mendoj Valon, mendoj që ti mundesh më mirë mi bëhet punë. Mendon, po mos stresu shumë. E tash më bëm ja nisën e miu kallxu më mirë këtën, dhe. Mësumë. Kta ikin masanaj. Ikin thonë po moj. Nuk po, më e fajë, po sa do të më nat valën magan. Sa zgjon xhat transmetimin ndërkohë kur na bën fjalë me punë me shprehja dëshirë, po ama do të patjetër në fillim me thon. Ai na do të gjëzuar. Po në më atë diku dikujt veç apo di. Çka? Ai na shkollë të para shkollor. E ke pas mundim ti më atë diku. Të çon, të çon. Për një testim apo. Ai të çon në gom, të çon në gom të jashtë. Po po, çohet. A dalim ju për dy karrika. Wow. Klasporia këna nëshë. Valem, këtu i kemi 4 vojzat. Po nëse... Këj veç mua si... Po jo, jo. Nga të drejtë në shuji se po lip në kur. Ma si ro fjolla për komplimenta, për jenë. Po, që për në, që për ti? E, veç, mërë një komplimenta për i zanës. Pa, dhe komplimentat më burë, kër i bërë një se pikini, më si fol një nërhum, qëtë një pakat komplimenta? Që për ti? E, sa ide? Më vërtet e ke jashtëzakonisht një buzëqeshje shumë tërheqëse. Duket sikur ke diçka magjike në të. E bëni për kushërinë të sa herë flet e reflekton ngrohtësinë e personalitetit tënd që e ke brenda teje. Faleminderit. Shumë fake. Jo, la shumë rrilla. Prej kush ai fillimi ti kam thënë ka buzëqeshjen shumë magjike. Jo, bukur, shumë bukur. Allah, po mi fol me dialekt do ti Vis vistras, në duhet mi folë në gjullë formale. Fjallore se si e të folë të me komendit koni. Pa në dhe, në duhet mi folë në gjullë e trojë dhe shokë janë që jemi parlamentja. A ku po botikë ti e si silën, shkëtu që bërna, sa është problemi jotë? Pa, shkëm bashkë të graj këllitës. Oke, se cili shkoj mas emisionit në vërvejnë të tonat punës, kështu që mështë të mështë të mështë të mështë të mështë të mështë të Ani dhe referim, qka? Përgjej qka? Përgjej si tu drejtua. A, okej, po, shumë mirë ishte. O ti se morë dhe shka tha e po po më tu. Se lu një loja, man. Po në korekë si jeti, që se këtova që aboli, mo. A të rëvishpa. A i ta që ke i përgjeshje. Shni fjollë, tu ma që ke këtua. A i ta që ke i përgjeshje të bukur. A i ta që ke i përgjeshje të bukur. A i ta që ke i përgjeshje të bukur. Ti e përgjeshje Kuptoja krejt kur thot. Mos shesh ja zakonisht tërhece. Hajde na improser i dytë. Tërhece. Çka ishte duke thënë ai se? Sa jeni ju? Tash kush flet për lojë, lojtari më i mirë. Lojtari më i mirë. Po. E gjithkusht e të lojtari. Unë vetëm jap golla. Nuk jam vetë lojtar, unë shënoj. Auto gol. Golla dalin. E çfarë doni më provu? Tu luaj na futboll ja e ka vënë çështë. Si të? Si të? Çuni luaj na futboll dhe luaj na golla. Çfarë për? Bojmë golla tëm. Edhe luaj na golla. Mos do i hash ti gola. Nëse më qonë do të thëmë... Mos do i hash ti gola. E, po të e provohë mi tani. Kënje edhe, am i dhamë. E, e kusim këtë pjesë, ka ishte pak... Ishte pak, kusim këtë pjesë trak. Kujdese në shprej e se... Po shprej, përderi se onë e quna... Përderi se onë e quna lejtore, edhe onë e do të duj për të përpër. Lejtore e, lejtore e. Edhe e qërëm. Onë e nuk jam të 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 Se legojnë, ma shkash dhe më të dhe. Në qujtë i mosë, të si e të volë me dikon qëllë. Ullë, ullë, ullë. Ullë, përkajtë të shka, për të tëmë. Qëka jeti? A, kë kështë më bo film, a, për blëk. E, për lështë shtyrë me zrejtë, po jo të ofendim. A, më po të katë më... Së fëndës. Hadë, shkojnë, mos të më këtë. Ullë, së zbëmë, okej. Mos të ofendova. Po mirë ti, mami. Vetë provova, është zonë e fortë, mos ta ndin para punë. S'keni nevojë me të shkuën në ofendim pse pi personalizoni gjonat. Shumë keq. A se shtur pak para gota, po ku kanë turp. Mos u vjen. Sa nuk të të kohë ti, nuk drejtona, unë më me bëu debat me ty. Debat ç'është duat, apo jo me të me të. Ai grai gol. Si vitë. Këto ju në sanë që nuk të dëlëroj. Ani, ani. Ju këto a fëllën... A bituni një një një... A bituni një një... Mosëm, vëtë slejmë, debatome mu. Po jësë... Po
Se si mortu me, më ka dhuk pikati jone. Ose cëllë e burë ka dhuk. Se për sa biznis a keni ju, ju bdini me shaket. Me ka ket ju bdini. Nuk i kena shimë. A ju ka dhuk i mu far biznis i kite, a qetër e qetëri. Se bdini me ka ket. Na hoqoj. Nuk i kena shimë. Nuk i kena shimë. Nuk i kena shimë. A bojmi paus? 10 minuta paus. Jo pse vanoj, pse kam 95. Vallai vanoj, bojnë shaton, nuk muin me. Edhe ju mund punë për privata njerëz dhe morr të mund gjujt, po han me 3-4 lug, e po han me 5 lug. Se me desh me punë për privata ja fshas krejtë. E ju mund morr të mund punë. Po han me sa lug. Se unë ha me 100 lug. Çi kaç, luaj me ket. 10 minuta paus. E pa që e këputem, disa gjana shpesh nuk janë për televizion, juve ju mbetet me vesh ma ludu se qka ka mujtë më ndodhë dhe qka s'ka ndodhë, po zakonisht kur eskalojnë debatet ashtë për kështu, njeve na vyni pauzë me uqetsu të cilën ju nuk e vreni, po e vrejmë gjatë debateve matutje. Ti falenderojmë sponsort e këti emisioni. Oshtë Moda City me dy qendrat në Kfejzaj në Mentor Center dhe në Fush Kosovë, robat ma të reja, ma moderne, kanë pru mall të ri, këtë taze, moda ma fundit, prej këpucave e derit e kapuqi komplet për mashkuj, ekskluzivisht, ma të jepër shesin me shumic për ju që doni me qelë butika, si dhe ja u bin me post, derin shpin të ri shtete për rrëth jo veshën Kosovë, Moda City. Falim derit. Për kujdesin për veshën e djemve, për kuptohet ata që duhet me u veshën, ndërsa për veshën e vajzave për kujdeset e, Saide Store, të më thonë dugoja Saide i bje, është online store, është një web faqe këtu në Instagram ku ju mundi me përësit po shini edhe me i pa gjitha modelet edhe me pa si shka kanë edhe ja u binë me post djetë e shpia. Faleminderit Saide Store. Për dukjen e vajzave, gjithmonë për kujdeset e saloni Agonita Hair. Dy vajzat mrekullueshme të cilat me durë të tyre magjike bojnë gjithçka për frizurat, make-upin, dukjen sa më të bukur, jo vetëm për vajzat në mision, por edhe për dasmat e juaja, hengje, evente, çka do që të keni, janë specialiste për extension. Dhe më thonë, zgjatjen e flokëve janë numër 1 në Kosovë. Gjinde në Fush Kosovë, e shini këtu veçfaqen e tyre, ja bëni like edhe do t'i shini edhe punë të tyre. Faleminderit shumë Agonita Hair. Adoro, një dyqan i mrekullueshëm i aksesorëve edhe gjithave gjanave ekskluzive, po i shini këtu. Gjindet në Peyton edhe i kini mbi 2000 lloje të artikujve, brendet më cilësore, më të njohur në atë botës. Jo vetëm që mundi me i ble aty, po mundeni përmes faqës së tyre që po shihni këtu, mundeni me përsit jo vetëm në Kosovë, po në 38 shtete të botës. Adoro. Faleminderit shumë. U qetësuam, jemi mirë, po kaloj mirë? Mirë, shumë mirë. Hec ka herë çështu. Po. Valanon e shpesh e thëmë që në fakt adrenalina edhe e bën një gjatë vlefshme. Nëse do të kishim jetu pa adrenalin, do të kishim qenë fare të ftafta dhe të pa vlefshëm. Njerëz jemi, normal që kemi momente kur e skalojmë, me rëndësi është që për ditë po përparojmë edhe po kuptojmë gjanët edhe po zhvillohemi, respekt për të gjithë ata që e kuptojnë njëri tjetrin, përpiqen me pas tolerancë edhe mirë kuptim. Po. Zakonisht në këtë lloj të emisioneve se na u bën bukur disa sezona, në momentin kur nisin që zhvillohen raporte mes djembëve dhe vajzave, zhvillohen ndoshta edhe jashtë emisionit, zhvillohen, nisin me u zhvillu ndjenjat, edhe nis masleni nervoz ma ndryshe, sepse ndryshe është kur folin dy vetë, ndryshe kur kanë edhe konkurencën këtu, edhe nisin me u gjujt kungjat e gjanat e tjera, të cilat, dhe më thonë, adhërusi maj madhe i kungjave është dashi. Dashi, gesër pas kungja në emision. Po, dhe me qelëve tema, valen dhe qyshe edhe njëri. Tema, qelën me dash, po dush me pas qelësit për tema, se ka laj me shkel, nuk qelët tema danë, se... Me qelësit qelët tema, da, po këpëtëm. Po dhe me qelës. Tashtë, s'kena arë këtu me najtë, po këpëtëm. Pa ka shumë kena arë me pas përqem mes njënit jetrit, tani problemi është e funi takime kërë përbon analizat
Po na shkojnë edhe në hoqa, po kupton. Kështu që mos po na po edhe publiku që s'kam pëlqim me zveti, na mundomi me gjithmonë me thonë, kishe këta kam pëlqim. Po. Deri tash, unë s'kum has me nëj kandidat me zveti përpës ajsi edhe coke. Edhe pse se kum po takimin, kam bëti shumë qefër me po. Nuk ishe prezentu, po? Po, ta shti ka pishën sol, dysha ka në ndryshim, nuk janë... Na shti pas ka bo edhe dam takimi që e kanë bo, nuk pëmi me kuptu qështë është gjendja mes në dyve. Do me kuptu, qështë është gjendja mes juve dyve? Sa ki më konë, mos këna posë kërfan. Sa ki edhe poshtë që ja dha një kompliment. Hyre strejk, qështë... Ma nuk pat kur farë gjelëzije. Gjendja është mirë. Pacientit jo, dheqë, gjendja është stabile. Ska këtu. A ka dishka jo? Kusht pati gjelëzi? Ajse. Un? Po. Për kë? Për cakin? Po dhe? Ja. Po dhe ma nuk është gjendja mirë. Prap. Unë... Nuk është gjendja mirë. Unë e thëmë balenë. Së pasna posë ka më analizu. Me gjithë se prap po këthemi të komente publikut e kanë vlerësu jo, shumë takimin. Po. E kam vlerësu komentet shumë, po... Unë e majë se nuk kam kimi. Nuk ki kimi? E, pëse për po ka përcin, Gjona, shumë shpet, që kjo është shumë interesant. Ti edhe mas takim... Po vim për komentet dhe jo për të shiuar takimin ose për të njohur personin. E shikoni më dje ma se sa poshtë bjeni ju. Më falë, a jem të full me Ajsin, a jem të full me Saidin? Po ka të drejt, a jem e tregu. Cëllën jem të full? Vjen këtu për komentet, apo të farë? Po mirë, regull. Menagjerja Ajsin ta morë për vete. Unë do hidhën në momenti që a i thotë që neve në respektit komentet. Për të krymë bisedën të anikë mund. Për të krymë bisedën atër mund është më inkadru, a ko mësi? Unë do të ndërhyjë se më takon të ndërhyjë. Okej, falë Saidë. A nuk po ndërhyjë, a nuk po ndërhyjë. Okej, falë. O ti të fukë mërë është takimi jetë, falë. Po do flasë mërë. Ani okej, falë. Ti po bazohesh të komente që s'ka lidhje fare, se ajo nuk po të jep një pëlqim, ose një tërheqje më shumë, ju dërzoheni dhe hishti dorë, këta loj meshku t'jeni ju. Kjo, kur të bojën e takimin me ty, unë takimin me ty nuk është probleme, a i ka parë që unë nuk është se kam dhe i përqim shumë të madhër, është për para. Së po mle me full, balon, janë se ta krymë vlogë. Po, janë të tonë dishka. Po, unë e kesh të full, ajo do më thonë... O, jemi këtu që të flasim të gjithë. Po, nuk mund është ti me full për takimin të kjo nuk e di që ke të tonë. Nuk mund është me full të diskutu. O, djallë, ti mos fare me ty, me ty e kam të kimi jëtë nuk është. A bo me përfundu në derin fund, mandej me fute. Po, pip. Valen, a bo me përfundu. Klasë kur kënë ardhë për njëri tjetërin. Ta mam. Nëse përfundoj e në atër folte, a komu si. A kënë ardhë për njëri tjetërin më vla? Po, te ke orë për Ajsin, Saide, thutë në. A jo orë për vete për Ajsin, Saide. Po, okej, vesë me leta kry njëri. O, Saide, i lashët me rarë, dhe. E kuptonë se të farë tash? A komu si me përfundu, ne mandej me fulte. Nëse përfundoj janë atër folte. Saide, i lashët ke dera, moj motë. Vazhdo të lutë, më përfundoj e se... Unë e lashët ke dera. Dallu një ashtë dera? Ilaçet, i marrësht të dera për dvishtë. Ilaçet unë të dera? Po. Një ti për ilaçet, jo kjo. Për ilaçet i dashurit të të rullë ti për në ndërhyrë në adet. Kur fulme një ndërhyrë në adet, nëse ti e për ilaçet vla vazhdo tipi, se ti nuk kemi dhe ti e kamur tërko, dhe ti e për meme tërko, dhe ti e ke përdorë vetën të ndë të dalësh ashtu. Okej? Ilaçet shkopi ti. Hec. A komisione me pulë, Saide? Po. Soj për këtë takimet, o konë shumë i bukur, o konë shumë i mirë, edhe o pritë do më thonë mirë edhe për publikut. Ka qenë këtë komentën pozitive. Por unë me Ajsin nuk kena kimi. E tha. Une atë të thëmë kush ka kimi këtë. Une e thëmë që Ajsi ka kimi me Fidani. Po? Unë e pranaj, absolutikisht. A, dhe për shqip me Fidanin tani edhe prandaj thot ashtu se... Unë me Fidani unë konë shumë preferimit Ajsi. Fillimisht. Edhe përfundimisht. Po ajo përderi sa ajo ka thonë nga fillimi, tani u bosi mira dhe kjo. Wow. Kjo ka thonë që kam pëlqim të madh për Fidanin, edhe mas 2 minuta ndroj pëlqimi. Pëlqim, kam thonë fizik. Pëlqim fizik nga 2 minuta që nkaloj të zgjedhja e cokit. Përderi sa, unë nuk u shpreja aq mirë për t'i dhonë në ugoj kësoj gocës, për t'i thonë,
Të lutë, maman, je shumë e bukur, je shumë pozitive. S'ka lidhje. Me zgjën ta ke, maman. Nuk ka lidhje, fare. A duhet shkojmë kështu zhakshna për ta? Nuk ka lidhje, fare. Jo. Po jo, më lloj, do shkojmë. Rënoft, kua e tash me që jemi tani edhe do i mormi ashtu si që mi meritojnë me zamër. Jo me thënje se takimi nuk meritojnë me thënje, po ashtu si që jemi na. Ani. Po si e, duke të regojnë si që jemi, more. Ajo, Ajo goca larg e ka kesh mirën. Me dy fytyra, aja ka kesh mirën. Aja ka kesh mirën. Ti nuk e tregon veten si je. Se kuptoj vëllo. Ti nuk e tregon veten si je. Kam bërë gjën më të mirë që skandal me ty. A kimë ndërtime debatuar ti që më lutem nëse kimë. Fare. E më lart foli pra. S'du më. Për deri sa ti, për deri sa ti e kesh një person që ti mirës i e pa vendosur. Tash në këtë rast del ti e pa vendosur. Me një halli ke. Halli ke. Ka shumë kangë Me një heshtje timen. Hajde mos e po të ftoj 5 minuta jo, dhe herë, hajde, do me të ftu. Se ka ngel kaj shumë me rak, a shak, da e që më ke bezdis kaj shumë me këtë takimin, kaj shumë më ke bezdis me këtë takimin, sa nuk e kom komentua ditë sa bukur për takimin e juvë, që kisha po ishte falco pra. Po ndëgjoj më me ndëgjoj. Ishte falco, jo. Po don ta bëni pak me rregull. Me ndëgjoj pak. Edhe kum dhon një koment, edhe kishna dua. Po kjo është kur të dhem diçka dhe nuk e lën tjetrën me fjalë. Po kjo është kur dhem diçka dhe nuk dallim dia se ka tjetër. Fare, kupton, mos fol fare me mua. E kuptum, po do ta kem 5 minutë? Si? Jo, jo. Ti tha, të ftoj. O, si mirë, o, të valon, pa se kuptona. Okej, okej, urno. E morëm vesh që s'ki kimi, o, morëm vesh, o, me supersejt, okej. Ajse, me mu takimin që ke bo? Po. A ki kimi me mu? Ta shi qa, o vla, sa po thej diçka, mu ti qke tani? Po, në regull do në ty po të veti, a ki kimi me mu? Edhe ajo shoqja jote të shoqja kop këy dhe nuk kem të fuj me ta, po jam të fuj me ty. Ça bën ti tani? Thua, un s'kam kimi më ai, se ndel ti i pari ta thuash këtë, kupton? Po në ty po të pyet, unë thash. Se ju e keni egon kaq të madh, ju e keni egon kaq të madh, juve duhet ju apo përkëdheni femrat egon. Domethën ka ndryshu koha. Fustanet i vishni ju, pantallonat i veshim ne sot. A ki diçka që ti mon pantallonat se të vin? Po kam, i kam më të mëdha se disa të tjerë. Pa merak. Por në ndikon. Si ka mundësi, thot, unë nuk kam kimi me filonin, po. Është e drejt legjitime 100% me kalëdhu për veten. Aha. Po pse ti interesen ty, a ka kimi kja me ty, se du me dim se nuk ka në takim e to. A të akuzoj ty dikush, a të akuzoj, i pari e deklaru për momentin, këtu në qëtësall, po. U deklarove, unë nuk kam kimi me advajzë. Po. Qka ti intereson matutje? Po më intereson. Përfundoj këtu. Ndihmë sa, jo, më ndihmë sa më intereson. Se më intereson. Jo, më intereson se kombo takim me to. Antigo. Po e pse? Po më intereson të kombo takim. Na takimin ton e kena bisedu në episodin e kaluar. Po rregull. Ata që ndiku pe komenteve, edhe tash po të intereson, a ka jo kimi me ty apo jo? Nëse ti nuk e kimi me to, aty kanë përfundu interesat e tua. A do më dhon veshë një anësh? Ti lutem, jo, jo, është Ti ke drejt me folë për vete. Po në që ta e pyta ato? A moj me vonje, pa, e kuptu. Vonje, a t'ja boj një vonje. Pytje, t'ja boj, nëse ti thunë nuk kom kimi me këto, pse po për tash po t'interesona ko ajo me t'luta qka? Po jo jo mu m'lut, po okay. M'interesën qfar, qfar mendimi ka posë për mu. Mas analizës e takimit po t'ari kujtoj. Edhe para takimit ke thonë do të luftoj prajsi nuk do të dorëzona. Edhe mas takimit po se ta... Kompo, e kom po do më thonë që se egziston kimia, këtu edhe normal që të rekna. Po si të rek ma jem të tonë? Jo më të rek. Ku e jo me mas takimit ke thonë unë do të vazhdoj edhe pëlqimin. Ku e pe? Ku e pe? Ne s'kishim asnjë kontakt më. Ne as nuk flasim, as nuk bëjmë fare. Po mos të fol, mos që e bën në mënë të nuk çfarë po të fol kimi. Unë si kam fol asnjë. Ai rrom me përshëndet. Ai rrom me përshëndet. Nuk i flas asnjë njeriu. Nëse do të tregosh pëlqim për mua, tregoje këtu para gjithëve, para kamerave. Sa do më dhon. Ndërsa atje s'dua të flas më me asnjë njerëz. Pëlqimi, okay, para kamerave. Se ti më mua s'dosh me kontaktu edhe mas kamerave? Jo, fare. A ju? Unë më me njerëz mas kamerave nuk flas. Atë nuk është dashnikja. Kjo është qelësi i një... Ja, ja, nuk është valen. Ja. Kjo është qelësi jo, i një dhe sigur që se bëni veç, jo. Pra kamera veç do raport juve. Jo, valen, sa... Sepse po ndodhin aty mrapa... gjonat të cilat ndikojnë për kesh mas në një mision. Valen? Urno, pëjt. Këtu në të jam të e këqyrë vetëm kimien, këtu ma shumën të këqyrë dhe matematikën, apo kuptonë? Po? Ashtë të pra, po ndikojnë jashtë, po shkojnë jashtë,
po i thoj njerëzit kështu, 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 po vjen studio, alamet njeri i pjekun, i cili një javë për 3 ditë për para, ka thonë, nuk do të heki dorë, tash vjen thotë, na nuk kemi kimi. A ke ti kimi për mu? Sa të nga dhe mos harrosh edhe nga bojzë? Allo! Do dhe njëta gjë. Allo! Vetëm dhe jetë. Vajzat po ju jepën më shumë se ç'duhet mora djalë. Vajzat po ju jepën më shumë se ç'duhet. Nuk e liva që ka dhënë një deklaratë. As njona për që ty në vajzat sonte s'kan dhënë deklaratë. Jo, a keni në deklaratë të thonë, co kjo është i mirë se diçka që ka full për mua, jo? Na nuk e patëm temën e cakit, duash mi prit kohën tëme, folëm për deklaratat të mëdha. Ti edhe, deklarata e kaduri, kur ti thush dikuj, nuk kam kimi me ty, përfundon gjithçka. Unë të kam thënë në takim, nuk e di nëse ti do jesh personi imperfekt dhe ti më the, unë prap do luftoj për ty. Po, e kuptoj, po, edhe ma si, tani, po, e kur e shoqën të zbën kur, po bie me fjalët e tua, jo, jo, nuk kam nevojë të luftoj njëri për mua, more, sa unë luftoj vetë për atë që dua, por, thjesht, tregon vetën tënde, e kupton? Sepse je burr, po ju i komuna tonkun me luftu për ty, mira që ka ikur sa pas faj. Sot unë nuk i bëj faj kur thotë që s'ka burra. Na sillni burra. Se s'mapni pozitiviteti. Si? Se s'mapni pozitivitet, domethën prej takimit. Çfarë të t'jap more? Po diçka. Ti s'ka ku. Po ti s'po bën asgjë, çfarë të t'japun ty more? Po jam këtu shku dit, a jena të makena nis këtë mision që një vjet, a që një muaj. As një muaj mërë si ka... Po në zi qka e në të prit ka shpet ka... Jo, një muaj e ka shumë se të me e ty... A u këti dyjeja mrafsh me dloa shka... Ndo ka djem pëdojnë mi doshtë, jo qika... Po, da u këti dyjeja mrafsh, po pesi në djem... Sa të që s'ma dha një pozitivitet... Pa dalim mi u pëlqy ma shumë juve se sa neve qika... Po ta ka shpet janë bërë si gra... Po da një komplimente... Janë bërë si gra mi... Po si gros... Mërë u darim në vërë Nuk e kuptoj nëse këtu jemi në një studio opinioni që jemi femrat kundra meshkujve, se këshu jemi bërë këtu. Po, ajse, përshë të duke, ose përshë i marrë vesh, a jemi për dashuri këtu, apo për qa jemi për ndarë teritorës. Di lanës, di. Ajse, si, të duke, ose përshë i kejtë mes. Si? Për shamull, o të talian, te, o talbe si jëmë të full. Ate, o të full. Kështë morë fjallë. Po du me tonë ajse, mësi përshë i kejtë janë. Po nuk përshëm të një ndryshim. A ke ndje, munges respektin nga unë a i me përshëm? Jo, jo, fare, nuk e kam e ty, unë po flisja me personat e tjerë. Gjithë si, nuk është të përshëm të një ndryshim. Unë me ty s'ka ma zgjë, po përshëm të një gjë më shumë të këpëlqimi që kesh prejurë. Që cëllë i pëlqim falë? Klutem, klutem, përpëndoni, nuk kemi në kafe këto. Tak, tak, ma këndësit. Ti mos falfari, ishte ti e jashtë, okay, rrej, vetëm një minut, vetëm një minut, vetëm një minut, vlozë, një minut, një minut, vlozë, tu për dashurie, okej, okay. Isha duke thonë se këtu ndoshta mënojnë që ne nuk kemi guzim me shprej përqimin ose me shprej dashurin, po ti e shprej me guzimit të sabote, nëse për me përfundu, masa ne vartë, isha të thonë, isha të thonë, me që jemi edhe një një emision, dashurie, mu zakonisht, më përqejnë vojzat e shkurta dhe vetë nga vojzë e shkurta dhe me e bubu për mua është këtu madhi. Kjo ata është... Zdo punta të ndryshon kërë, kuptor kërë. O të kur jo dhe kjo të ndryshon. Kjo është tjera por që unë është prej për që më ndryshon. O, ka problem, o të kjo për të ndryshon, o të kur jo. Okej, do të vazhdojmë, do të vazhdojmë, do të vazhdojmë edhe me tem tjetër, pra se me vazhdu të drilon jemi. Drilon, vlen për ty. Ju lutem, ju lutem gjithë. Drilon, vlen për ty. Dhe gjom një. Na duhe me qenë shambull këtu. Me gjitha debatet e ashprat pa ashprat që i bojmë na këtu, na duhe me qenë shambull, sepse jemi për gjitha trevave, për gjitha strukturave, për gjitha modeleve të njerëzve, shqiptarë shka jemi, jemi këtu të mledhën edhe përfacojmë një mini shqiptarit vogël. Shtu që na duhem me qenë shembul po ta përses, po për me qenë shembul, jo vish këtu, na duhem me qenë shembul edhe në rjetët sociale. Edhe në rjetët sociale, ku ju mas emisionit paraqiteni edhe rrini në përlojva tu folme edhe tu bashkëbisedu, ose edhe tu hi bashkë me njëni tjetrin, edhe tu komentu ose tu marë komente për njëzve. Drilon, kjo emision quhet i degenerum për shkak se
këtu nuk ka degenerim, po në momentin kur dilni jashtë, me gjuhën e juj, ju e degenerani vetë vetën edhe emisionin masnej. Duke shajt, duke fol, fjalë që s'duhet në për rjetët sociale e tjera tjera. Ti e të bo shumë shpesh këtë punë. Herën e fumit të cilin e ke bo, herën e fumit të cilin e ke bo, është vretja e fumit, e fumit, e fumit. Që do të thëtë nuk ta japë mos shancen, më ardhën emision dhe me thonë e ke bo këtë gabim edhe për të nxirri për emisionin. Do të thëtë, herën e parë, kur ti në rjetët sociale, paracitesh keqë, shonë, ofendonë, jep shembul për të keqë, ti mo këtu nuk i shkallëpë. Po të tomë ty, do të vlenë për të gjithë. Veçan ti po e nisi për ty, është rosti jytë i fumit. Ne kemi, ta kemi të qarë. Ne po vazhdo të apë i këtë gjë, edhe në emision sa po e bëri. Po, pikështë për shkak të jo ilaqe pa ilaqe, ato janë fore flota të cilat nuk duhen mu përdojë janë ofendim. Ruju një pi ofendimeve, bëni debate që shduhet, mundësisht, për ndryshe, ju po shini, shkon një vjet tjetëri, shkon një vjet tjetëri, bëhet emisioni edhe pa ju, po vijnë të tjerë. Unë do të pastroj se zbën këtë emision, do të pastroj. Edhe të lutem, mos këqyrë me çdo kusht me u bo meme, sepse bosh i pamshëm për memeve. Ka lloj lloj meme, jep shembull të mirë, sepse nuk jep shembull veç të popullit tënë, nuk jep shembull veç të këtij emisioni dhe të këtij kolektivi, po ti jep shembull edhe të familjes tona dhe të rrethit, cilë sigurisht të përkrahin që të kanë që të shohin këto. Drilon, bënu djali mirë. Edhe gjithë ju të tjerë, të jemi njerëz të mirë. Mundësisht. Faleminderit. Po. E valorën për presfaljen. Po. Nga ideal, se e ka bërë për dytën herë, nuk e toleroj dot më. Po, e tham që nuk e toleroj më. Jo, duhet ta thot ai, se ai e bën vazhdimisht. Sa i dhe po kujt me i thot. Nëse do ta bën prap, të më kërkosh mua falje për atë që the. Sa i dhe për sa fjolë edhe. Apo prap ti nuk je i bindur për atë që the. Jo, jam i bindur për atë që thash, por më do ka shtu e ndjeva me thonë, po të kërkoj falje nëse e prik dishka. Okej, shumë bukur. Kërkon falje nëse e prik. Se ti e bën vazhdimisht. Edhe pse kërkon falje? Nuk është se bën vetëm me mua, po e bën me gjithë. O vlla, i avokati ti tani. Po dhoni më avokati ti na. Po dhoni. Po i flas atij. Dhoni më avokati ti na, sikur ti je avokati i sonë. E dhoni më avokat. E bën gjithmonë. Avokati më dhoni sonë. Stop. Kërkoj falje dhe frytash. E dhoni më avokat. Stop. E dhoni më avokat. Po stop pra. Po ju s'po stupi. Po lumeti që vjen, ai ka ishte me ata dhe ja vën këtu. Ti stopu në nuk stupi, ne bash folim më shumë. Bëhet, bëhet vëzhgjedhje dhe fluta. Ai nuk më di ti jam për të. Lora, si më mirë me mua në nona, çash. Lora, son për ty s'nona, kur thu ti stopun e vazhdoj më shumë me fol. Po ja vazhdo. Po jeni bosi femrat more. Po jo marr bosi, po kur thu çetën e nona. Po tëra dy që tani na ofendim edhe për sa për ai se kur thon na më vesh me fustan tha. Ky të kërkoj foljen ere. E kjo na ofendoi neve dhe tha më vesh me fustan. Por për të vesh fustan me ene. Tash ju e mendoni se me këtë dilin në takimin se kuptoj. Është një shembull që mirë do të thon. Nuk kini nevojë më gjithë të ofendun. Mas vje puna dhe është që aty Vlora, ndryshe me po emisioni njash, ndryshe këtu që shpo duket? Te i për ndryshe. Te i për ndryshe është, po edhe ka pak zjarë ma shumë. Po, ma shumë. Ama këta duhet mu mush pak men, në dhim për dasana. Si e dhe një bëjshë. Po dhe me dash, edhe me të dajtë. Po folin shumë për disi. Nuk janë kajtë. Se ka fol diqka pali dhe du të mush me anaj. Se për me du të mi për të pupa, gjithmonë. Oke. Kanë. Po flasim për... Po për Drilonin, për Drilonin. Djelë të cilë tjenë aktiv. Jo dhe bash, jo dhe bash direkte. Po flasim për ju që jeni atu i që jeni ullë para nesh, që supozohet duhet nga bëni për vete që t'ju zjedhin. Që vetëm të kuqës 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 të kuqës. Po kjo edhe emre ka caki me të bon cak, cak. Jo, e kuj e morë e cak, cak. Mësështë, po më duke që jemi gati të fundi emisionit, son të shku shumë lukë, ma beti, jenë bo shumë sene. Vajta, mas pari, pare se me vendosë për qka do një me bo për takime, une mënoj që një takimi dështuar 2 minutës këtu në mes Saides edhe
Adoros, është mirë më u bo njëherë një takim i vogël 2 minutës, si u ka meta i pa kryer, edhe mandej ju me vendos për takime. Ne do të vendosim vetëm, dhe më thonë, për 4 vajzave, 4 ta do t'i tregojnë zgjedhjet e veta për takime, po vetëm 2 vajzave do t'i japim shansë këtë javë me pas takime, jo të gjithave. Okej? Okay? A bën të shkëmë të thonë? Dua të urna të tjafë që këshu kanë... A, po, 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 para se me mbritë të takimi, i bujmë gati ato karriget e kuqe. Kujdes. Miq, unë e di që gjitha bizniset ka nevoj për reklam, ka nevoj për me eshit produktin e vetë. Këto mujnë me bo dhe për mes rrjeteve sociale, po gjithmonë televizioni është i pari cili mundet mjë japa të hapqin. Po ka edhe shumë kompani, firma, biznese të ndryshme të cilat kanë qef edhe me nëmbo dhurata. Këtu është një vajzë e cila, Antigona, më t'je ka pasë edhe... Mësafirën në emision. Mësafirën në emision, është mafësit kufizume? Po. Po, po e cila nuk u dërzukurë edhe është marrë me një biznes të veti, duke bo pundore, varse qelsave, kështu dores, gjithçka me rruza, me çka dijune, njëve nga ka bo gjithve nga një dhurat, është Baby Unique Designs AB, sigurisht, këtu ndoshta nuk do të shrijet, po poshtë do të aqesim Instagramin e saj, edhe për gjithë nga Ardita me shumë dashuri, Ardita i ka bo, Ardita Bilali, Ardita të duam, faleminderit shumë, gjithë ju që dëni me ndihmu kësaj vajze, kjo mbohet për biznesit e vetë, i ndihmoni, ja bëni follow faqen e saj edhe, në të gonë qëto jënë për ne, për... Ardita është një vajze cila punon nga shtëpia, ajo i punon gjyllëzyqet edhe zbukurimet të cilat mundeni edhe mi pas mundeni me pas edhe një varset bukur për makinë edhe mi ndihmu një vajze e cila jeton nga kjo punë. Malgi Caki Caki Caki, Caki Mira, mira së shtu sa ideja Fidanit Vendasni, vendasni Fidan, cimë Vendasni s'kolidi, veç vendeshmonin qofë sa ideja Love you Faleminderit Shumë për Vendasni Ne ju ndihmojmë juve, ju na ndihmoni neve, kështu do të shkon kjo punë, adhurimi tot. Shumë e bukur. Valon. Po. Kjo është për ty, për makinë. Oo, mu special. Shumë e bukur. Jelim shumë e bukur. Ado kjo... Kjo është për dohe në të ndërë. Jepja tjerë, pa, ajtë më thënë hajde. Po. Qaja me durës është... E doshita? Po, ju dy i kene qitë. Drilonit. Kënë këty të abonë se si konë të në emision se ka di që... O, masha Allah, te s'pi, Allah. Ta përnën tjetër. E këta që ja ka bo mjërës për të hepë ty. O, God. Thank you very much, faleminderit. Kjo që nga përdashin. Përdashin, okej. Që dash? Ma e mira jam, ja. Shumë bukër. Me ca mi I love daddy e ka. Edhe me Shqiponia. Faleminderit shumë. Shkëputje, këthehemi me një takim shkurt. 2 minuta. Okej. Së pari, komplimente për lukën, si gjithë mund nuk deshtën me mena malëngjy me pamjën fantastike që e ki. Prej herës të kalume, di që jëmë komë shumë i pacartë, për arsye që jëmë një tip introvert, intuitiv, edhe komë shumë vështirë me shprej ato që e ndjej. Ose shprej me persona shumë pak të ose e mbojmë vete. Po, e di, të kërkaj ndjes, e di që faktikisht nuk një asë të kom njoft, asë nuk e di që farje, apo që farë bënë. Po, vërdeta që ndërën që duke shumë tip interesant, edhe më kishë pëlqy shumë që mi kryu rëthonat mes nesh, që me unë njoft ma thellë edhe jo vetëm si përfatsisht.
Okej, unë e vlerësoj shumë që je qartësuar dhe more prap gutimin të vish në emision. Edhe më të kërku falje, edhe me i kuptu gjërat më mirë. E vlerësoj shumë. Tani, unë pas dhe pak më brapa skenave që kishe ndryshuar, nuk ishe si në fillim që mundoheshe të afroheshe, të kërkoje afrimitet, të sjaroheshe me mua. E pas një ndryshim dajte edhe e vlerësoj. Okej. Qa me ndonë tëve, po du me ditë shumë ndimin tonë personal, a jënë gjasat që me na dy... Për të vazhduar? Me unë njoftu, abin. Adoro. Se më përqenjë shumë kjo biseda konstruktive, edhe po du me ditë me ndimin tonë real. Edhe më përqenjë e lëjë bisede, po... Për qëfar përqenjë shumë këta se po më të rjenë parë? Dhe gjënë, valon, unë po flasë më një formale, se gotë që është nga Shqipëria, se unë mi fojnë dialekt, kjo nuk e kupton dialektin, a kupton? Shumë bukë. Se unë jam një si disa gjuhë, Allah. Di italisht, anglisht, dhe gjuhën shqipe. Na imi ata komentu. Së kusaj pëse po përësjeshin. Na imi ata komentu së të kësi në YouTube që shkru. Rego, po, a, kupta, në ta është me mi folë me dialekt në gjuhë. Më sumiri, më sumiri me. Gjela fa fjallë. A, zëtë, këtë përësjeshin e kam pikë dhëtë. E di se e kam vërë edhe komenti që ke bërë fillim fare. Po, kështë edhe follow. Po, sa kam këthy se unë ta kam thënë, besoj dhe në studia, kam shprehur që nuk merem. Shkos dip se, po vazhdojnë këtë pjesë dip se po shkon në gjuha atë kjo pjesë, unë jam tip që nuk më pëllë qënë shumë në opërshën drute e kaluara. Okej. Edhe nuk jam tip që e paradjykoj atë që falë këtë qënë, po atë që falë të tentonë të behesh. Okej, kuptoj. Kështu që nuk e di, unë bashkë jam kurios tani du me gjurmu, edhe me po kush është Saidja, se nuk kom ide as qëfar je, as kush je. Mu ta di pëse kënë ndryshuar kaj shumë mendim dhe kënë ndryshuar kaj shumë se nga i ndzeur që ishe, unë nuk vim më në studio, dhe shumë gjëra. Edhe du ta di pëse kënë ndryshuar mendim. Po shiko, nuk është që kam ndryshu mendim ose interes, se nuk jam tip që i ndryshoj pëlqimet si motja. U këtën, edhe pëse disponimin ndryshon, kam lëhatjen disponimin. A të dip të ndryshove, unë djeve pa keq. Po, ndryshova se s'dip se ndoshta më ka plun emocionet edhe nuk me ndova logikisht. A po t'jesh në ajo që nuk më njife dhe ajo që mirë edhe... Po, dhe kjo është opcioni i dytë, ka disa arsye. A po ishte dikush tjetër që në bushi me ndjen? Shiko, nuk ka qenë askësht faktikisht, unë e momental nuk jam asë të bisedu me na i gocë tjetër jashtë emisionit, në atë kohë, kom pasë pak bisedime me një gocë, po kur më pasë që jam në emision, me një fatjale u blaktisim, u lamë, dhe në ta që jam i pasë të siloti edhe jam i gacëm, që gjithë fokusin, energjin, pasi që jam përësën, a kuptën që i kom blerat edhe parimet e mija, ndërto është respekti, empatia, edhe transparenca, kështu që mendoj nëse i kishim respektu këto, kishim mujtë me ndërtu një marrëdhënie të shëndosht me njëri tjetërën. Kisha marrë dhe kisha japë. Okej. Valon, dërë tani e shofë shumë mirë, por dua të shëkoj dhe me kalimin e kohë, se takim 2 minuta, nuk mjafton, plus... Dua të shofë, a do ndryshoj, sepse gjithmonë japim premtime dhe po i shofim dhe diem që japim premtime dhe tërhiqem pastaj. Dërë tani e shofë shumë. Këtu si do mos nga pjesa djenve, shumica po luftojnë si me dalë para media, si meme, që sharak, e ju serios mja fitu zamën në një gocë, se një vajze. A po kuptan? Okej, a mund të dini me ullë, e kuptu? Pa. Andikon, shka po? Më ndi mando? Po, zamë. Falim derit. Më ku shofës? Si? Le, leka rritat, leka rritat. Rego. Andikon, shka po? Bëllën e pashë një... tendencë me u përmirësu gjanat. Ta shë, unë edhe në takimin e kalum nuk mendoj që ka pas ftofje për kundra, zi unë i shof edhe këta eskalimet e situatave, i shof si vazhdimi një komunikimi, sepse na në fakt një farmënyre vejm kufi. Nëse në një mos marveshtje, e cila qëfar do loj që ka qenë, ajo shërben për diçka, zakonisht njerëzve të mendshëm, i shërben për me vu kufi, me i qitë kufi të rrëdhë vetës dhe me kuptu njona ose tjetra palë se diri ku mund të shkoj. Unë e mendoj që sa do e keqe që ka qena jo, që ka ndodhë në atë epizod që ka ndodhë,
Besoj që i ka shërbi të dyja palve që me reflektu edhe me i kuptu kufit e njën i tjetrit. Edhe më pëlqen që kajnë reflektu edhe që për e apin edhe një shans njën i tjetrit, po më pëlqen përfundimisht. Buar. Dash? Se shumë një takim, dhe më thonë, nga ona një moshullë, është taman një takim që shdo të më konë më një femën, po nëse shumë një takim nga ona një vojze, prapë është, dhe më në gjithë gjë është normale. Vetëm se mu pun bengon se të pak dill nuk po shoh. Edhe problemi i respektit, do të marr parasysh një vojzë përpara, unë kisha menduar që shikoni ndërun, këto janë nga mjeshtra për arsye se ndriçimi i tepërt, diamanti i dëmton syt, edhe unë e mbroj si diamant. Mori. Amon, ja. Unë se marr që aty, dhe më dhëmë, nuk e marrë pak shumë serias dhe se të pa komën si njëri mi hek, syzot edhe me respektu një ta kemë qërë bana, po këtëm. Ta shpikoj, ta shpikoj. Po atë se janë dëthushme, apo këtëm, se ta shtë nga muna me gju fjallë, apo këtëm, po prapë se prapë. Po janë transparente, kom... nuk është që nuk shifën sytë, apo këtëm. Se në fakt, zde është ta me më vure bebësat, se më kanë zgjeru në momentin që të pëlqen dikush të zgjeron bebësat. Nuk jam mjek me konstatu sakta e jesë më. Ky ishte një takim okulistik. Okulistik është, dhe më thonë, të doktori syve. Okulisti. Të okulisti. Mirë, ju tjertë po atë dishka? Kur zhë e që? Mas takimit fulëm. Po të bujnë takimin, tani fulëm. Po tu që kam pas takima, po nuk e di, ma lasë, s'ka zgjetë kërkush takim. Pa një dhe, nëse bohat. Nëse bohat. Qete dhe e mirë, ku nuk ka pas diqka në vërtima. Lorën, apo më dhe gjënë dhe tani, tani. Gri pak zërë më shumë nuk të ashtë. Më bëqej takimi ty në edhin që e paten edhe urej të shkojnë edhe matutje. Takimi qete i bukur ta po. Dhe i shala shkojnë matutje. Okej, okay, kuptohë, falim dhe kuptohë tani. Ajse? Po, më pëlqeo që Adoro ka reflektuar me së në drejten edhe më pëlqeo më njëra se si foli. Ka ishtë ta shikojmë të shikojmë. Ka reflektuar. Nëse do t'i mbahet fjalëve që thotë edhe. Sigurisht edhe për syzave reflektohet. Jo në antirefleks do syza, zi adin. Së mund është për reflektuar të. Dasha u lodhe, që po thujem? Valoj, hazër. Djem, që që po atakimin? Se? Mas tri jave vjen këtë në një misjano dhe mëllohet a shpreja diçka që ka gabu edhe apet, mirë e tha dhe doshi, nuk pat asë një respekt. Mas një jave i vjen. A ka mundësi ta shtakrimi? Po. Që ki drejtën dalë. Të paktën ai ka as guxim sa të kërkoj falje. Po mirë, a don ta dalësh takim edhe ti 2 minutë më të. Po falim, le të ta krijon tani. Shumë irritim ky person. Po le të ta krijon tani. Vazhdoni. Unë se di çka kupi djeg, pse ka si irritum. A le të folim atë. Po kemi drejt më gjithë komentojmë. Po një bisedë konstruktive ndërrohet. Po kemi drejt, po ti ke ordër këtu dhe ikë 2 javë ditë. Po të rregullira, i kom pas arsye. Nani deklaratë saj e fortë që suni. Ku ngazu fillim të emisionit. Dëgjom, dëgjom. Ti je vetë skeni moshkull i cili e përballon një bisedë me to e cila fluturoi në era kështu. E pave se ti hyre me kro. Një mashkull që gjen guxim të bëjë të kërkoj falje, quhet burr. Kam drejt ta. Do të kemi konsolizim të na të gjesë. Ai si po të bëjë çu sjell, po pret prej te mos sjell një tash. Po mama ta mbaroj tani të ti pëlqen kush dusha soj. Po si më konsolizim, ai jam njerëz, fal çetë. Unë kam drejtën të hap mendimin tim si e posh, apo? Kështu që ajo gocë ty të dha flatrat, fluturove, dy javë ditë largë emisioni. I kom pas arsye të mirë. Ta ti vjen për sëri, edhe nuk je ai i cili, mirë tha dhe dashi i syzat, pas... për sëri i bane gjesta, që nuk... Kuptej, po me lërë mërë të mbaroj. Po të kuptej që shpo mërë të shloj dialogi, po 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 ti do të duhet ti do të dialogosh me mua mbasi që ta mbaroj unë. Jo të mbazihesh. Do të shtrimi që po kanë bërë ti. Le të bëjmë monolog, sa i do të bëj monolog. Po ne bëjmë dialog. Po vaj, do të mbas. Po ne bëjmë monolog. Po për një pasyrë, për një pasyrë do të fol. Adhurim. Po nuk është adhurim se s'kam mbaruar lo. Kjo është marrja e plotës. Po mirë, vazhdoni. Falënderoj, vazhdo të dashur. Po burri nuk mundesh me fol 5 minuta. Po s'm lojnë ona, a nisa 5 minuta për i takim 2 minuta. Po s'm lejnë me fol vëlla, po m'daloni. Ku me kryone? Po hajde kryj më shpejt. Jo, tas kryj, vetë vetë çon. Ani më se kryj. Po nëse nuk ju pëlqen mendimi im, atë pse ma kërkoni? Unë jam këtu për me dhon 2 minutën. Ju po ma zgatni bisedën se s'm lejnë as me fol me shprehje ato që kam, tani 5 gat. Po ku si mos ta zgati vëlla? Po vëlla.
Adhërim? Shumë të adhërë, kja që cekë edhe vetë që ka pos një njuhje jashtë diçka, edhe si pas ka funksionu që aje dhe dhe me thonë për shëta është fokusume. Nuk të të gjoj. Këtë një bise tjetër, a kje këtë shumë? Pa. Edhe Valen tash për mënej që o fokusu të Saidja. O fokusu të Saidja. Ndhe se Saidja në këta kemë u kalëzu shumë ma e qëjtë në takim ma serios dhe se në takimin e por që u mënej kemë në zjerë keqë, a dërën, kurse në këtë takim posh, nuk posh ashtë gjëtë keqë, e keni takim ma shumë këj kërkej folje për herë në kalu me Saidja nuk është që përjep shpresë a dërës, po më nejë se mundet me posë diçka me mes këty në dërë. Bëj replay prapë se nga trove të gjithë. E më rinë mbredë, zë të jopë së mirë ishte. Replay, edhe i herë. Besej se u kuptuva, ti nuk i ke dhonë ma shumë shpresë, që me thonë të komet zgjidhë në takim, ose kena me vargjë. Valen, unë e keshtu, po me menje s'keshtu që Valen, po i oroj suksis e isho Allah bumbar. E pse ku ke me menje? Allah i kesh lartë i ka. Hajde, okej, lartë. Isho Allah bashkuar më zdiqa më një thonë. Okej, ma bëni Allah. Vajza, minutat e fumit e emisionit janë për takim? A nuk duhet dhe pa kohë? Për takim? Duke që gati ka shku një mujti pa bo takim. Sigurisht i pra. Vesh nisa në dikone, se ca i gjatët me i nga kredi. O, zot i madhë, piti njërë gocët. Okej. Unë nuk dua takim. Ti nuk do në takim. Provoj e mëre? Ke dhe du mundësi. Po, po. A i si që s'u provoj? Sa ta mendojt? Do ta mendojnë. Talojmë sa i din të full por. E jo jo. Talojmë sa i din. E jo jo, s'ko marrë të dhjetë. Kisa po ke orë. Atër... Nësa ko marrë zdu takim një. Atër... Hajde ma zdo. Atër du të kenë... Takim i shorë. Po dalin gratë ma. Jo, ju lutëm djemë, që cilë. Tjesht nuk jeni fare interesant dhe s'kemi qa me zjedhe. Takimin e fumit... Ja, pishonë të ndiko një për të kok interesant. Takimin e fumit ka pasë... Ajsi. Lorave që ka orë, kështu që thamë vesh dy takime do t'i bojmë, dy takime do t'i ketë sa ideja dhe edhe magi. A dhe Lora mund t'a ketë, sësa po ka ardhë, ta njofi më shumë dhe me të rejat. E vërtet, e vërtet. Jo me rejnë. Unë? Pa. Shkri sekunda. Am dimondot? Duhet të marrë pak sugjerimin e shoqës. Që hekja? A dhërimi. A dhërimi? Pa. I falas dhe ta dore s'ta vse. Ka respektu më shumë se gjithë që më të tjerë. A më të i marrës të dyot, e? Mirë. Se njona nuk shkoqit, janë dy me një vlaj. Do t'i marrës dyot. Si nesë, tja e tri... Magi vendas, nuk kom kohë ose që duhet me mbyllë emision. E kësha zgjithë Fidonin. Fidonin. Nësa i pranan. Fidon, a pranan? Takimin me Magin? Po. Po. Sa ide? Aj, se bëjmë bashkë. Sa ide? A pa mëjë. Jenë mes adorës edhe adhurimit, shikimi ju të fletë. Po. Cilin? Adhurimin. Adhurimin, këta. Adhurim e kanon. A kanon adhurimin. Ate Fidoni dhe adhurimi du të kenë takime me Magin dhe me Saiden. Antigoni pritë e këtë zgjede? Po... Jo, Valan, asë njone nuk e prita, me të tanë të drejten. Filemi është prita që Saide të aftoja dorën. Ndoshta po pretë që të vërtetohet në vërtetësin e fjallëve të adorës. Unë e kuptoj pse e boni këtë lëvizje taktike. Prap, jam e lumëtën që adhurimi e pranoj takimin, për ndryshe atë adhurimin që e kam njoftën e dikur. Do të kishtë e pas, do të kishtë e thanon, nuk jam guma rezervë këtu e tutje. Bravo, urime. Kurse Magi me Fidonin, menoj që mund të shofim, menoj që këtë takim ka me në dhanë mundësi ma te për me i njofë këta dy njerës si njerës. Sepse në fakt këtu në studio, shpesh kemi përplasje e gosh, kemi intereset të lojshme dhe dëshira me rënsy e tutje, kurse kur janë tek e tek, mënoj që
e kajnë hapsinën me kalzu ma te për vetën e vetë dhe karakterin e vetë. Ok, do tjetë ma te për një takim që gjithojnë... I duhet një krahë për me kajtë. Një krahë për të qajtë, kështu që ma te për do të studioj një një tjetërin, që ashtu po duket. Dash, i pëjtë e këtë zgjedhja? Po, është interesant. Mu më dogon ma shumë dhe më thonë, ku janë ma shumë cigurët, po më dogon, në bazë takime, janë si shoqërore, apo këpëllem, nuk më mërmene që do të këtë diçka me pëlqime. Së për duke të qenë me pëlqime? Nuk më mërmene. Ma te për njëftuse. A do? Gonën, bre? Përno? Gonën, më pru. Jo, gonën, nuk është pjesë. Po më interesan, a doro? E merë këtë më zgjedhën tome... Dhe ishte me fondë diçka, po? Jo, nuk po më interesan mënimjet. Po e merë ma te për si një demek pritë dhe pak, apo po e merë si një testim me pose akimet vërtet, si e pritë... A më në dëgju që apo të dhe dhe? Përgjish mu. Këte që duhet të thoja, që duhet të jeshtë të shof, a do ndryshosh prap me ndim, duhet të testoj. O ty... Ti do me të regu se është, nëse ti thunë... Po e njërë që i tregon ti mu... Po të provokoja se është kurgjo, po kërë kërë kërë. Ti ajo po pretë, e kupton të shikoj nëse... E rakitin ati e vualet, shumë që duat të shof, nuk duat të shof fjallet, se fjallet janë ryshe dhe vjallet janë... Njës, x2-sh jo ka vje, x2-sh i mos arroni edhe dy emisione, lule. Luan. Në atë një mje.